Islami na mëson që të jemi të edukuar, të sjellshëm dhe pa dyshim se në këtë rast, kur dikush na mëson, na jap detyri, na informon për atë që na bën dobi, pa dyshim se këti obligohemi në respekt pasaqëm. Dhe për të kuptu këtë drejt, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka ndërtu mirënjohjen dhe falënderimin ndaj mësuesit me një bazë fillimisht shumë të fuqishme, stabile, por edhe me shumë përgjësi. Andaj, ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, men lem jeshkurin nas, lem jeshkurin la. A i cili nuk i falëndëron njerëzit, nuk e ka falëndëru realisht as Allahun si duhet. Dhe nga njerëzit, në qofë se e marim këtë si tërsi të njerëzve që ne i obligohemi që t'jemi falëndëruas, pa dyshim se një vend të rëndësishëm në këtë tërsi të këti e mërtimi e zënë edhe mësuesi. Pa dyshim, ma dje, nështë me njerë mas prindit, mësuesi është ai që ne i obligohemi me mirënjohje dhe falëndërim. Dhe para mendoje tash falëndëruar kur ti mundosh me qenë falëndëruar ndaj Allahut manduar, duke u fal, duke agjëruar, duke obligimet. Mirë po, gjithmonë mbetesh i mangët në këtë falëndërim nëse ke mangësi në rrafshin e falëndërimit ndaj njerëzve, veçanërisht ndaj atyre që u ka pa harin shumë njët, sikurse janë prindrit dhe mësuesit, ata që të kanë mësuar për diçka që ty të ka bërë dobi. Për këtë arsye, mendoj që kjo është një gjë e cila ne me kuptuar neve se ne kur jemi falëndrues mësuesve në këtë rast, si po flasim për ta, atyre që na ka mësuar, realisht ne nuk e bëjmë këtë sa për një lloj shpërlarje të borxhit. Ta shërani e lyp me falëndëruat. Ose nuk është një lloj kamuflimi, se realisht marrë është turposht që mos me konë falëndërimisht se kësha bua e kështu më radhë. Jo, e ndërtëm bë një basë fuqeshme. Ajo është baza e besimit. E ndërlidhë ngushtë me Allahun Xhelal Xhelaluhu. Si kurse e thamë edhe në emision e kaluar. Mbi cilën bazë e ka ndërtuar Rasmik dhe prindve? Mbi bazën e adhurimin dhe Allahut. Wa abudullahi, wa la tushriku bihi shejja, wa bil walidejni ihsana. Allahun adhurane dhe mos i bëni shok në adhurim. Ndërso dhe i prindrve, silën i mirë. Shiko? Po thuaj se, po do me të regu se, në qovë se dëshëran të dish, a e ke kuptu drejt adhurimin dhe Allahut, dhe e ke kuptuar drejt një shmërin dhe i Zotë Gjellë Gjellu, shikoj e reflektimin praktik të këti besimin në raport me prindë të tu. Edhe kjo a ditë pas të e vjen kështu njëjtë. Në qovë se dëshën me ditë, a je rab falenrës dhe Allahut Azu Gjellë, a je mirë njës dhe Allahut manduar, shikoj sa je mirë njës dhe mësusit tëndë. Ka se rarish kjo mësus, është begati Allahut për ty. Sigurisht. Dhe veç që nishë kër është mësus i mirë, kër të ka mësu mirë, të ka mësu drejtë, kjo është begati e rralë që duhet të kapësh me tërë qenin tënde dhe të përfitosh nga i maksimalisht dhe të imbetish bërshli sa tje gjallë për mësime që ti ka dhonë. Andaj ka thënë Imam Ahmedi Rahimullah, nga mirësia e Allah nda një robi, pasi që ja ka dhuru Islamin, e ka shpëtu nga devijimet e dyshme, nga mirësia e Allah nda një robi është që të takon me një mësues të udhëzuar, me një njëri cili dhe tëtë e udhëzën ka duhet, e mësën si duhet.